Edhe pse më shumë është politikë se sa futboll, Rusi-Serbi ka tërhequr vëmendje. Ska, Rusia nuk ka me këtë luj. Rusia është një skuadër e cila është dënuar nga UEFA, mos të arrojmë në ligën e kombeve të fundit, ne kishim pjesë e grupit ton, por për shkak të agresionit apo luftës në Ukrainë u përjashtua nga UEFA dhe nuk merr pjesë në këto kompeticione. Dhe për të plotësuar këtë kuadrin e ndeshjeve miqësore, ka arritur të zgjedhë një aliat të saj që është Serbia. Që i duhet Serbis, në fakt si ndeshje. Kjo i duhet Serbis. Në të tilla situata, gjetja e një skuadre për të luajtur këto ndeshje miqësore është dhe çështje fati. Pra mund të bësh disa kërkesa në federatat e ndryshme dhe mund të marrësh disa përgjigje negative. Dhe rastis që mund të të bjerë në një federat me cilën ti ke marrëdhënie më të mira, që do të jap një përgjigje, le të themi, pozitive dhe arrin të luash ndeshje miqësore. Serbis do i vlej kjo ndeshje normalisht sepse do jetë pjesë europiane, ndërsa nga krau tjetër Rusia luan sa për të thënë që po luajmë një ndeshje miqësore. Mirë.